Unë e kam kritiku dhe vazhdoj ta kritikoj Hashim Thaçi. Nuk ka të bëj kjo me besim. Nuk ka nevojën me i besu ati, asaj mu. Ne po mundohem me kriju sisteme të cilat nuk na kërkojnë neve që ti besojmë Hashim Thaçin. Ai është president i Kosovës. Kuvendi ka marrë vendim, ai duhet t'i respektoj vendimet e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Sepse kjo është Republikë Parlamentare, neve na ka marrë mandatin dhe na ja kemi dërgu zyrtarisht letra. Arsyeja pse i kam dërgu zyrtarisht letrën se nuk kom dashur me shku me vona, po më jepë ato dokumente se na mos po besojnë në një tjetër dushmen. Jo, jo, ne jemi delegacion shtetëror, kemi mandat nga Kuvendi. Ju lutëm, zotni, dorëzo dokumentacionin të cilin e ke, si president i vendit. Në qëse, më shef, ma shtran, do t'i partë pasojat ligjore, politike, morale, të gjithat tjera. Nuk ka nevoj fara, unë mi besu, edhe sot po ju thëmë që unë vazhdoj të mbetën kritik, jo vetëm i faqit, po edhe i kësaj qeveria dhe i subjekte politike.